Oi, Maria, se contra, bom para mandar tudo, melhor peão. Para três ajudas, é ganhar chandão aí. Ah, pagou e te, até onde ia para se espaço não é, mas. Hadi, tu ai bismillah, chuta na frente. Olha, olha só como é que. Mă, că am zis că e partii, gata, bă, bă, stă. Ce? Gata, bă, pa, lefte, cu nici ea. Ați știu-i un pac, bă, po, știu-i. Sunt cam mai mă, bă. Sot bashkë me Meritonin jena mysafir te Kevin Kshira edhe Etnik Doda, 20 vjeqor, njoni në fakultetin e ingjenjeris, tjetri artist, aktor dhe në me uvo. Kanë me nga tregu se qysh është jeta studentore me të mirat edhe të këshijat e saj, për ma shumë djekin historien. Përshëndetje. Ma jap dorën. Kem të mësu. Faleminderit shumë që ma kini hapë derën e banesës ju i studentat maserit shehret. Faleminderit për çdo send edhe që më keni pritë si mas mire. Jeni e mirë pritur. Me sto mundësi se i hem, me sto mundësi. Selat mundësi, kur gjosë këmë të hoqin. Asë që prune me pi di qka. A fështirë Allah ile me pun student? Allah e fështirë bë. Këta sa i hem, kjo spin zakonisht oj. Visna dëk. Kështu që po dhe s'kem tasa tjerë. A më ta mu shoma? Ja, më po më dhime, shmo si student vish pak. Që bol. Që vë që ka që meriton. So është e lezeqme edhe i mirë jeta studentore. është përjetimi veçantë, që shmina me thonë se... Jënë vite që nuk harohen kur. Nuk harohen. Kështu që kalujna shumë bugën e jena 4 shokë, se jena konë për shkollës mesme, cilët jetojmë edhe kryjna fakultetin në Prishtinë, edhe banojmë këto si 2 vjetë. Dhe më dhënë që 2 vjetë jeni studi. Se kena ndru, qera gjia nga dënë shumë, se ja paguina gjithë muën më rorë, kur ma zdo të spesnë. So, është handolimit e qëroja e banesës për studenta? So, është e fështirë, so, jënë obligimet, adin me nga tregu pak, so, është sfiduse? Falë, tapin dhe. Sfiduse është, bëllë, po në qmimi është e që mundëm i përbalu gjithë. Tregon ali, so, është qmime? Qmimi është 250 euro. Vez 250 euro, me shpenzime ka dikun 380 euro. Se na kina qef mu la shpesh, një shok jo një rrinë vis në tush t'u la, në alihojt se më na vjen ujtë shtrajt, jo t'u la, i la në teshat ka 2-3 erë, bime. Po një erë 24 orë dhejzërin, kur si njole drita? Ba me një stesh u la i shok, para se marti, ketë mjekë dhe ki, nuk e shë sholin. Në s'kena nevoja shpenzaj me dimnit. Se? Prejallit. Edhe vjerë se qelim fërshedene, kena klimen, po klima s'po fëto vërt, fërshedene, qelim, del alkohol, ban, qështë. A është e vështirë të pjesa e kushteve? Po, na si studenta, na dhe përnojmë kër kemi pëshim, kështu që edhe pak me ndimin familjare, edhe pak vetë, edhe tash nga nuk ina të thonë që jetojmë nër lullë, po mëndohem. Nëse dojna me bodi qka, mëndohem. Flej mund në jërë. A ju ka ndodhë në njëre që shtu me mbit pa forë ose me mbit pa bukë? Me mbit... Në ka ndodhë. Edhe për shamëll... Zona nëse është për një mashtë interesant jeta studentur. Po, që më ta kalëzë një rast. I në gondë premten. Edhe... Ta zërjovë dalën qmimi për qmimit, ka jarë hargjojna shumë, u konë e fremdë, edhe kishim dosanë në banjes, edhe ishim 3 vetë me një kuakoll, edhe kishim bo së gjukë edhe umletë, vo. Së gjukë me vo. Edhe ta shumë e pak i lujtë, atë një lujtë levizje shpejta e derdha kuakollën në fërtire, në vojën së gjukë. E këqërëm një tjetën, shka me bojën murën buken në qyre. Pak vaj me tenxjere. Edhe me disa sene sekrete. Ky është bifteki studenti me gjithë zbukurime që kushton një 2 euro. E fështirë nuk është shumë, pasi që si që cekje dhe shoki ma erdi me kohën gjithë shok prej shkollës mesme, se kemi një mirë kuptim me një tjetërin shumë të mirë. Po për pasërti,
E bëjmë me radhë, çdo javë, dy herë në javë pastrojmë banesën. Edhe e kena pas këtë letrën, po tash ja kanë nisur semestri vitit shkollor. Dhe Lipaki. Lipaki, që Lipaki këtu mos të bëhet tren. Edhe për shembull kush nuk e fshi ke banesën, që të ke pijet. Ja, po, une, këm shi shpesh, një këm pas 18 plusa dhe psiko jenë kënë 12 javë studim, unë i këm pas 18. Një shok i shqunë me ndjes. Oj, mom, bërtit këtë modhe, dhe u që uvonë e njerëm, që të vëvu. Tham, jo, i thëj këtë 360, jo, 40 gradë, jo, të bërë, dhe me dzejzë atjo, edhe kishë pas bjej sot. Na është një mjë porë, na për sot, se të zakonisht i dojmë. E bjejmi ku akullë 30 cent, 20 cent, se cilë. Edhe në shok, po ku akullë është me porë. Ja stok të kalëtër me bluzat bërë. Ko, ku, ku për një? Shok e një porë. Ja, e A din që në gjyë kanë bo? Në gjyë e pas zbëlluar. Ja, nuk u zbëlluar e në gjyë, Po ka dhe vështërsi, ka vështërsi në shqim është pak si shumë e vështirë, se edhe nëse anë jashtë, edhe nëse ki kushtet ekonomike më nga jashtë do të ditë, ti ku të bëhet baja të ongër shumë njësaj. Tosta ti na mësu mi bo mas mirë di përsi në orë. Tosta, tosta i kaçkavall, me kaçkavall. Vesh kaçkavall, jo për shumë ta kësim, se anës. Edhe ka i zdenë nga dojmë për gjysht. A bëni edhe ndoshta sande që nuk duhen me bo studentat? Na studentat thjesht, shëmbullur, jemi një, po na jena pak të se bojmë hajgore, bojmë shako, po kështu nuk është si dalim shumë natën ose me bo diqka. I na orë për një mision edhe me kry mision edhe me shku në shpi. Nuk keni pare ndo një herë, a i kalzoni për shambull familjarit, a jo dhe imën edhe rene. Po zakonisht, edhe ju kalzojmë, po... Ju të regojmë, po edhe për shambull tashsina shok, Nëse unë e meskes, ja marrë një shokit, atër një këti bëj, ja, po ka jarë një shok shumë të mirë, kështu që nëse dikush mi japë mu 10 euro, a i kur s'mi lypë mo. Êshtë e fremte dhe këna vendos më s'mongër të usta sët, këna vendos më ngër të sëtë në pak. Këna vendos me gëzu vetëm që është e gjimo. E gjimo, kjo është. Do më thonë, ju e një 4 djam që jetoni në banis. A ka rast kur ndonjë... Bu, okej. Kur ndonjone, E pruna i kënda, doni me bosh është një me dikon tjetër, a që është dollin këtoa? Na të regu pak. Kjo është pytje shumë personale. po, ndodhë në jarë, për shamë, unë jëmë gjëmë, më dhirë në isha, lëshëma banjesën, pëse lëshëma banjesën, në tutë në thëmë shko ka bënë. Dalë të banjesë, apres 2 orë, 3 orë, 4 orë, me i pije në kafe, që të më qyën ka ma jera të shnamë të quë, së matë më thira, ishë okej, hajde se kësen, këtë vikë të jera parfëm, zi pëse jera parfëm, edhe ato për në arëgjojnë ujtë në banjo. Diçka e çuditshme ose e veçantë që ju ka ndodhur për 2 vjet si studenta. Na ka ndodhur një rast më këtij, jo me të tjerë, na kon kon vite, dhe jeni më 10, na kon të lëtsu me laptopa, me libra, me lopsa, me kumë, e ti këna pot. Edhe na kon të këthyjt, ashtë përta kalzaj me këni, na kon të këthyje, të i banjes nëllt, zbëjke qilë zi banjesës. Zbëjke, nuk u qelë dira banjesës, shka me bo, ajtë shkujmë të rrimë konvikt. Konviktet jënë konë qelë atër dhe në tre. Dhe në tre, po Ramazan, nuk onë, dhe në tre najtë më aty. U këthymë për tre me këqy apë më së qelë të apeti, jo. E hekem duksin të shtrim koridor që aty flajtem. U që më gjarë sa, ti kishë marrë një shok në tete na. I thash, hajde bëna qilësin, erdhem me qilësina zbën. Shku me këqyur qilësi, pëse so ka bën. A i thash, sesh për vite banjesa, a kishë pas dugojnë më shenë. Hajde thash një kërë ardhëm të banjes aty e prit ato, thash hajde ta provojmë edhe jarë, u qëtë dira. Do të thonë një natë këna flet jashtë, na? Një natë jashtë. Është asë këna dina Bobi nuk e din këtë histori, Bobi nuk e din këtë histori, po... Do e merë vesh pas kësojnë. Vesh atjesh e gjena aftof. Viti por për shamën nëse kena kalu me 56 euro, vitin e dytë e kalen me 80, është sesh vitin e tretë në ashtë atakop 100. Qushe me ndoni që ka mu kry që kjo rutina studentore, jeta studentore? Ishalla kryt me diplom. Ishalla ku të shumë në shpe, i dhëmë babit, që të diplomen të kryt e shtratit, ka qef me si dajnë Facebook e që shtu. Unë para përvimit kërës këmë së rrasë, se kërës më sëj. Parë sa të falim derët për këtë menqëri. Asar mi kënë matë mamë, mëse po shanë student.
cila është këshilla e juaj që ja kishit jep studentave? Këshilla jam e vetme që ja kisha jep studentave, cila i përmbushit gjitha, është disiplina. Disiplina studentore. Jo vetëm më mësu çka ju jep profesori, por edhe më hulumtu për atë pikë. Për atë temë. Po. Edhe, e thash që është e fundit, po a është jeta studentore sendi më i bukur që munden me përjetu? Jo, sendi më i bukur e tjetër është ka t'i zbidishe zënët.